Falënderimi takon Allahu Dhul Jalal, dërsa salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Që ata që Allahu Dhul Jalal e udhëzon nuk ka kush ka mundet me deviju, ndërsa çaj që ka devijot, po që krejt dunjaja me drejtu, nëse Allahu Dhul Jalal nuk e drejton, nuk ka kush mundet me drejtu. Falënderimi takon Allahu Dhul Jalal, i cili na ka bërë për këtë dinit të madh Islam, salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tina, mbi shokët e tina dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë këtë din të këtërtin ditën e gjikimit. Sot për thamë, inshallah, do të folmi pak ma tepër lidhje me vendet të cilat janë çliruar në kohën e Omerit radiallahu anhu. Qysh e dini, kur patëm folë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka funi i jetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ju pat shkrue letra mretnive të mëdhej. E pjatinve mretnive da kanë edhe Kisra, edhe pjatinve mretnive do thot akon edhe mreti i Egjiptit, e pjatinve mretnive akon do thot edhe mreti i Damaskit. Ashtu më radhë do thot që secilit vend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i patçue letra. Ama disa pjatinve vendeve ato letrat i patën morë edhe i patën kthi hedije pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa disa do thot u patën ndije, do thot që shme thonë të revoltuam pse dhe me ke pejgamberi me u quktin me letra, edhe i patën shkyje edhe letrat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërta do thot akon edhe mreti i Persisë asaj kohës apo Kisra, për të cilin pa thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e pat shkoç letrën e pejgamberit e ka shkoqën studimin e vet. Mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha ma kupton se e mund në dorë pushtetin Ebu Bekri radiallahu anhu edhe e stabilizoi vendin, e masane i erdhi radha Omerit radiallahu anhu, e kur i erdhi radha Omerit ja nisi me mendu se ka cila on mas pariher me fillu me i liru vendet. Edhe e pa pëtën se Persin e pa këtë dhe me këtë që i pak si matë vështirë edhe si matë rrezikshme edhe që ka matë e për mundet me u kanosën dhe thotë rreziki prej këtinve. Ashtu që qysh në kohën e Ebu Bekrit e pat pregadit do të një ushtri të madhe, e këtë ushtri të madhe do të veç e vazhdoi Omeri radiallahu anhu duke u nisë për me luftu do të me shtetin e madh të Persisë. Edhe në atë kohë do të në udhëheqjen e Khalid ibn Velidit radiallahu anhu zbashku me Muthanna ibn al-Harith e morin do thot një ushtri të madhe për me bën çlirimin e Persisë. Edhe në vitin e 15, do thot sipas hijretit, zhvillohet një luftë e madhe, do thot midis muslimanëve në udhëheqjen e Omerit radiallahu anhu, sikur kryetari i shtetit e si komandant do thot Khalid ibn Velidi radiallahu anhu, edhe midis Rustemit, i cili Rustem akon njëri prej komandantave Kisrës të asaj të kohë. Por zakonisht para se mu zhvillue luftat në mesin e muslimanëve dhe jo muslimanëve, para prak ju kanë quhe do thot ka një delegacion. Qaj delegacioni do thot me shku edhe me ju shpreh do thot 3 solucione. Një solucion është me pranu Islamin. Gjithmonë do thot luftat në Islam nuk janë bo asnjëherë para se më ju quhe atinve, do thot një delegacion, edhe ai delegacioni do thot më ju dhonë për para veti 3 solucione. Solucioni i parë me pranu Islamin. Si ta pranosh Islamin, je vlla me neve. Çato drejta që i gëzojnë na, në këtë shtet i gëzon edhe ti. Solucioni i dytë, mund është ti me majt fejen tane, desh krishtere, desh qifute, desh çfarë të kish qef feje maje ti, por e ki për obligim që shtetit islam me i pague gjizje. Apo ma mirë me thonë me kohën e sotit porez. Për shka me i pagu qatë porez? Për atë arsye se shteti islam për qatë momentit mo ta siguron tije sigurien e lëvizjes, edhe ta siguron tije sigurien e hajës dhe pijës, edhe ta siguron tije sigurien e fejes. E për atë arsye që të siguron t'i ketë këto punë, edhe të lënë të i lirë, mos me luftue, edhe mos me morë ushtarë për teje, ti ki për obligim me i paguet dhe thot qka, me i paguet dhe thot gjizje shtetit islam. Edhe solucioni i tretë, me konë që nuk donë me u bon razi me këta, atëre prete se na vina me shpatë dhe të lirojna.
Ashtu që këtij Rustemit ja çoi njëri pishove pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Mughira ibn Shu'ba. Edhe shkon ki Mughira ibn Shu'ba te Rustemi, edhe kur shkon te ai, e pas ka pas do thot atë shatorin e vet të rregulluar, ndresht me mëndafsh, atë shtratin ku ashtrin atina pjalltonit, edhe luksozet loja shumë, edhe kur hin te ai ki i thjesht, me atë shpatën e vete apo këtën, edhe si një ushtari i thjesht i muslimanëve të cilët nuk kanë qirë do thot luksus të madh, edhe shkon Mughira ibn Shu'ba edhe i thot Rustemit: kemi ardhur me pranu islamin e kimu kurtalis, ose me pagu gjizje, edhe më koni sigurt, ose si mos ti pranojsh edhe këto dyja, prit na senator me shpata, me një ushtri që ka e dojnë vdekjen ma shumë se që ka e dojnë të jetën. Kur ja thot këto lafe, dhe thot Mughira ibn Shu'ba, ndërsa Persët janë konë sukur sot, me thonë super fuqit, sukur shka është Amerika, edhe sukur shka janë, dhe thot Bashkimi Evropian, sukur me arë për shemull da një shteti cili hiç nuk ka i njoft, edhe tash me li prej Amerikës për shemull diçka. Qashtu akon dhe thot e njëta psikologi, në atë kohë dhe thot Arab, me shku dhe thot të Persit, edhe mi u thonë atinve që, hej, na i natuar juve mi u morë. Edhe qka janë talë dhe thot me ta, edhe kër janë talë dhe thot kja këthijet e mas, ka thonë pa ardhën nata na këna mi u faros juve kredi. Shtu dhe thot ki Rustemi. Atëherë qka dhe thot masi që shkon këtina veç janisin me i hije dredhmet edhe jethet. Edhe i mbledhat parin e vete, kër i mbledh parin e vete, thot ngo, ki njerë që ka erdë të unë, edhe mi thot që të lafe, ka dy sene. Ose është i vërtet, në lafet e veta që ka i ka folën, e disa është i vërtet në lafet e veta, neve nuk na dihet se ku kina me pas fundin, ose është rëndës. E nëse është rëndës, atër dhe thot për rejnave tina dhe thot nuk kemi një qfar gajle, ose nuk kemi një qfar dobije. A Rustemi thoi në atë kohë i ka pasën me veti 60.000 trupa, dhe thot 60.000 ushtarë. Na për disa rivajete thot deri me 100.000 ushtarë, ndërsa musliman dhe thot janë konë një numër i vogël shumë, tek tjerti me 8.000, në disa rivajete thot se 10.000 musliman janë konë, dhe thot ja me dhejt. Edhe masi që ka ndodhë kjo, atëherë dhe thot e kanë pa që ki nuk përdojnë më nështru, fillon një luft e madhe midis muslimanëve edhe midis Rustemit, edhe me izin e Allahu dhul Gjelal fitojnë musliman në vitin e 15 si pas hijret. Edhe kjo fitore dhe thot a konin një pise bepeve që masanena dhe thot me shkue fitore mas fitore, qlirim mas lirimi, tek tërti dhe thot se as liru e kej, dhe thot veni i Persve, edhe nuk ka me dhe thot në dorën e tinve kur gjonë. Por këtu ka një sen, dhe thot kur atë qliru dhe thot veni i Persve, atë vajzën e mretit tinve e ka martue djali i Alis radiallahu anhu. Edhe kur e ka martue djali i Alis radiallahu anhu vajzën e mretit të Persve, atëre persian dyqyshja ka nisen me dashtën dhe thot Aliin edhe familjen e tina. Edhe pi që duhit fillon zanafilja e shijave, që tinve besimtarve sot që ka janë në Iran, dhe thot duke u futën në Islam edhe duke bon dalim në mesin e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, normal do thot duke e dash vandrin e vet, edhe duke e dash do thot babën e tina, edhe kështu me radhë. E kjo do thot ka ndodhur kur, do thot që atëherë kur djali Alis radiallahu anhu e ka martue vajzën e kryetarit apo mretit të Persis. Për një kohë të shkurt, do thot merr fund puna e Persve, edhe masi që merr fund puna e Persve, atëherë do thot Omer radiallahu anhu në krye me Amr ibn Asin radiallahu anhu, të cilin do thot si komandant e ka zgjedhën Ebu Bekri radiallahu anhu. Atëherë çka drejtohen do thot ka puna e Shamit. Kur drejtohen ka puna e Shamit, në atë kohë do thot ushtria e Romagëve apo e Bizantëve, çish më thonën, do thot janë konë të pozicion në Shamin e Sodit apo në Damaskin e Sodit. Ama në Damas do thot ndihmat kanë ardhur pi kuhit, pi Humsit, Sodit, ashtu që
Omeri radiallahu anhu ka mendu për këtë strategji se cilën me bon lirim mas pariherë. A me liru do thot Damaskin, apo me umorën do thot me punën e Palestinës apo Kutsit. Por e shef që mas pariherë është më mirë do thot me bon punën e çlirimit të Damaskit, edhe bojnë do thot hyjim ka puna e Damaskit, edhe e çlirojnë do thot Damaskin, e masi e çlirojnë do thot Damaskin, atëherë do thot drejtohen ka Mesjidul Aqsaja e Sodit, duke e çliruar do thot Jordanin, edhe kur vinë në Mesjidul Aqsa e rrethojnë, edhe masi që e rrethojnë, do thot e morrin duke mos bën luftë hiç, por ja vdërzojnë qelsat kujna, ja vdërzojnë qelsat Omerit radiallahu anhu. Po këtu ka ndodhur një ndodhi e madhe shumë, sa që do thot ai kryetari shkakonën i Mesjidul Aqsajës në atë vakt ai pristi më i madh, ka thonë ja vdërzojnë atë qelsat, por kena qef që kryetari ju me ardhë me i morën qelsat. E i qojnë do thot letër Omerit radiallahu anhu, edhe vjen Omeri radiallahu anhu, edhe i merr qelsat, por ata lipin pitina çka që më javlanën kishën e madhe, çka do thot në Mesjidul Aqsa, që me pas në sundimin e tinve, më spingus do thot të kisha e tinve. Sa që të regohet që Omeri radiallahu anhu nuk i ka lanë ushtarët edhe me u falë mrena në kishë. Se ki drejt do thot i me u falë në kishë, po ka thonë nuk banë me u falë, që mos po me tradit masën e me ardhen edhe ushtarë qertë, edhe musliman qertë me u falë do thot mas juve. Edhe kjo punë do thot ka ndodhën në kohën e Omerit radiallahu anhu, e masane do thot kanë vazhduar çlirimet, çlirim pas çlirimi, tek të erti sa kanë mrije musliman në Antakinë e Sodit. Do thot ku është Antakia, funi i Turqisë. Do thot tek të erti në funin e Turqisë janë çliruar këtë në kohën e Omerit radiallahu anhu. Masi që abon do thot këtë ki çlirim, atëherë do thot Omeri radiallahu anhu diqyq veç ja ka nisen me u friku. Pse? Se s'ka pas shef me u zgjanu ma tepër, për atë arsye se atut, se nëse zgjanohet ma tepër, nuk ka me mujt me i kontrollu e vendet. Edhe një api strategjive të cilat dhe thot Omer radiallahu anhu e ka përdorën, çka ka bon? Miniher, masi që e ka çliru një vend, ashtë mundu që qatë vend me e banu me Arab. Apo ma mirë me thonë, me musliman të cilët janë konë Arab, të cilët e kanë pranu islamin, do të thotë qysh në kohën e pejgamberit alayhis salam, ose në kohën e Ebu Bekrit, edhe qka i ka morë ato fisit e Arabëve, edhe i ka quë në Persijën e atëhershme, edhe i ka quë do thotë në Bizantin e atëhershëm, do thotë i ka pozicionue në mesin e çlirimtarëve, qka do thotë musliman Arab. Për çka? Që ato me morë jernek, do thotë pitin. Me morë jernek, me pasë qysha puna e muslimanit, edhe me ta do thot me pranue islamin. Por qka kur atë çliru do thot ketë veni do thot i Iranit Sodit, qka e rok të këtjertin kum, edhe atë çliru do thot Siria e Sodit, qka e rok do thot hebene të këtjertin ma në Turki, edhe atë çliru do thot Jordani i Sodit ketë, edhe atë çliru Shami, edhe atë çliru do thot Palestina e Sodit kretë. Atëherë do thot Amr ibn As radiallahu anhu, i cili akon komandant i ushtrisë muslimane, i ka shkruajt letër Omerit radiallahu anhu edhe i ka thonën, ja emir el mu'minin, mjep leje muhe, qkoj ta çliroj do thot Egjiptin. Për çka? Për atë arsye se Amr ibn As radiallahu anhu akon strateg edhe e ka kuptuar do thot punën e super fuqive të asaj kohe të cilat janë konë. Edhe e ka pasë super fuqit në atë vakt do thot pu bojnë zullom shumë në për popull. E le që po bojnë zullum, e njerëzit do thot janë bezdis pitinve, ashtu që me një forcë të vogël, nëse vjen një ushtri muslimane, e cila ju siguron atinve liri, edhe ju siguron atinve do thot një jetë matë lumtur, bohën razi që ato më konë me muslimante me luftu do thot kundra atinve superfuqive të cilat do thot në atë kohë, edhe për njerin e dek ju kanë morën pores. Sukur neve sot që kanë morën, në pëtën dek dikush e ti marë që ka qpare për me shku me varros. E gjendja do thot në atë kohë në Egjiptin e Sodit akon hala ma katastrofale se sa shumë gjendje të cilat do thot janë sot, të cilat gjendje do thot kur ka ardhur Islami i ka eliminu. Por çka? Omer radiallahu anhu është friksue se mos pës zhanohet shumë, e kur zhanohet shumë nuk mundet me majt. Por duke pas parasysh udhëhecin e Amr ibn Asit radiallahu anhu, i jep leje
që me hecën, ama kur të hecë do thot me pas do thot një kujdes të madh. Edhe atëherë niset do thot Amr ibn As radiallahu anhu, edhe duke i çliru kala mas kalaje, vjen tek terti te Aleksandria e Sodit, edhe e çliron edhe Aleksandrinë do thot me një çlirim të lehtë, po lehtë që e çliron edhe kur ta lis popullin, po edhe shumë do thot prej kiptëve apo prej egjiptasëve të asaj kohe do thot hinë në ushtrinë e Amr ibn Asit me liftu do thot kundra Bizantit, të cilët do thot e kanë pas sundu në atë kohë Egjiptin. Do thot këtë këto çlirime të mëdha janë bëhe në kohën e Omerit radiallahu anhu. E kur janë bëhe do thot këto çlirime të mëdha në kohën e Omerit radiallahu anhu, atëherë do thot pasuria e muslimanëve do thot ashtë nisën edhe ashtë rrit. E çdo pasuri do thot çka bëhen luftës, 1/5 e kanë quajtur për Beitul Mal. Do thot 1/5 e kanë quajtur do thot për ka? Për shtëpinë e muslimanëve, që me qatë 1/5 me ushqy edhe me umajten, kush me ushqy edhe me umajt të varfërit, skamnorët edhe ata të cilët duhet do thot me ushqy prej shtetit islam. Atëherë Omer radiallahu anhu e ban dy sene që janë shumë me rëndësi do thot në shtetin islam. Senin e parë që e ban e shtin në përdorim datën, do thot me dita bukton me u regjistru kalendari islamik. Do thot i pari që e ka shtin në shtetin islam kalendarin islamik është kush? Omer radiallahu anhu. Për çka? Për me dita bukton gjykimet se çish po shkojnë. Se ka dënë herë ka quda një letër, ndërsa aja ka këthi letrën ma shpejt se sa mi pa shkue letra këtina. E me ditë për shembull punë se çish po zhvillohen. A te ki i pari, a e të ka e tije i pari. Që për mos me ardhë në kundërshtim, llafet apo urnat që i ka pas në mesin e përorëve apo komandantave të vetë. Edhe i pari do thotë çka e shtin punën e datës me u regjistrue, ashtë Omer radiallahu anhu, duke e morë si fillim kur hijretin e Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Do thotë pi vitit kur ka bën hijret pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e shtin me llogarit sikur më paskonën viti i parë. Kjo janë ja. Ndërsa e dyta çka, kur janë nis do thotë me u grumbullu çikimall i fitoreve të mëdha, Omer radiallahu anhu ato fitore nuk i kanë do thot për veti, por çka ja kanë nis do thot ato fitore me i nda në mesin e familjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mas pariher, masën në mesin e muhaxhirëve, po masën në mesin e ensarëve, po masën në tek të sa ka ardhur të edhe rob çka kanë kanë do thot ju kanë ndaë prej pasunisë muslimanëve. Por normal që i ka dallu. Sikur që ka përmendit do thot në historinë Bidajet vë Nihajet Ibn Kathirit, do thot gravet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ju ka dhënë ka 12.000 dirham. 12.000 dirham, shumë e madhe kjo, a kupton? Ndërsa shokëve tjerë masëne që kanë qenë do thot muhaxhir ju ka dhënë ka 6.000, po masënena ensarëve ka 5.000, po masëne atinve që kanë qenë pak që kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit i ka dalluar piqerëve. Edhe kështu me radhë tek të sa që ka ardhur koha, për shembull djalit vet i ka dhënë 2.000 dirham, ndërsa e ka dallu Usame ibn Zeidin duke i dhënë atina më shumë se sa çka i ka dhënë djalit vet. E një ditë për ditëve djali vet i ka thonë pse Usame ibn Zeidit i ka dhënë më shumë se mua, ka thonë për atë arsye se ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dashur më shumë se tyje. Edhe babën e tina e ka dashur më shumë se mua, për çata atina e ka dhënë më shumë se sa tije. Do thot kur i ka nda këtë pasunin mesin e muslimanëve, do thot i ka nda me një drejtësi të madhe. Do thot pasunin e muslimanëve nuk i ka rujt për veti, por qatë pasunin që ka do thot e ka nda në mesin e muslimanëve. Qatë shumë drejtësi të madhe që ka pasën, sa që një ditë për ditëve e pas ka pahe një të varfër qifutve duke li për para xhamisë. Plak, po li për para xhamisë, dhe kur e she, thot pse po li për para xhamisë, po thot po s'ka shka me hangër buk. Thot të resa akon i ri, na kina morë piktina, dhe thot piporezit tina, e tash dhe thot a plakën, edhe nuk përka shka më hangëra, merni ka thonën 200 dirhem, jep jani, edhe mos të lip për para njerëzit. O vlezën, shkavi, a pëtën pa fejes, dhe thot shka, Omer radiallahu anhu, është i pari i cili dhe thot i kanë ndihmua dhe pa fejet, për shka veç mos milanën me i lipën njerëzit. Qa që drejtësit e madhe, që ka pas ki njeri, kur e ka pas do thot pushtetin në dorë.
Por është një sen që është regjistru, do thot, në kohën e Omerit radiallahu anhu, që si në vitin 18 si pas hijretit, Medinën e ka kaplu një thati madhë shumë. Edhe 9 muj nuk ka ra shi hiq. E mrena që atin me 9 mujve, qka ka pas bereqetna, qka ka pas, do thot, sejnë, për të cilave kanë me, do thot, gjallë njerëzit edhe hajvanat, do thot, janë shterë. Qatë shumë sa që ashterë, sa që na për histori njifët si viti i hinit, që edhe to ka mo hinja bon, do thot, prej nxëtsirë se madhe. Atëherë, Omer radiallahu anhu jashkru një letër, kujna, jashkru një letër Amr ibn Asit radiallahu anhu, edhe i thot prej emirit muslimanve, të këterti të vlau i vet, Amr ibn Asi, apo kini qef që na me dekën uni, për deri sa ju po knaqeni me të mirat e dunjas. Ndih, që kaq? Edhe atëherë, të thot Amr ibn Asi, kër e merë, të thot këtë letër, me një herë, jashkru një letër tjetër, edhe i nisë një ndih dhe madhe, edhe i thot, ka me ta quë, thot, ty e një ndih, që fillimi më konë të ti Medine, e funi i karavanit më konën të une. Qash do thot një ndihë në madhe, thojnë, i ka quë do thot 4 anije të mdhaja me miell edhe me gjanat ushqimore tjera, e kërja ka njës do thot me i shpërndahe, Omer radiallahu anhu, mes Mekës edhe Medinës, qka ka bon? Ka thonën merë në millin edhe hane, ndërsa thast përdorni për tesha. Sukush ka kanë përdorë, do thot, kura konën tërmetit e na, për thast e Amerikës, dikush i ka përdorë për me i veshë, s'ka bje madhe. Ashtu që, do thot, thast përdorni për tesha, ndërsa mishin e devës hane, ndërsa vjamin rune kur t'ju nevojitet, do thot, me përgjitja, kur t'ju nevojitet, do thot, me i kry punte juaja. Që kjo, do thot, a thonë drejtësia e Omerit radiallahu anhu, sa që, do thot, edhe devët si ka këtimat e mas, do thot, jam ka shpëndat, do thot, musliman. E ki i thot, ka morë fond kur, që atëherë kur Omer radiallahu anhu e ka vendosën me bon dua. Dhe thot, mas pare ka bon sabër, se na nuk bëjna sabër, hiç, si të na vjen një musibet i vogël, minër, o Allah, hiç pa sabër, ama mas nan mujve, atëherë i ka mbledhën, dhe thot, musliman, edhe ju ka urdhnuar, dhe thot, hoxhallarëve, që ka në për xhamia qera, që edhe ato me dalë dhe me bon dua për shi. E ka dalë, thot, Medine e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ka morën Abbasin, miqin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga tina, e ka thonë, o Zot, po të bojna dua tyje, me ndërmjetësim të miqjes pejgamberit alaihi salam Abbasin, që mos me na i këshirë gjunahet tona, edhe me na u mëshirue, edhe me na shtu shi. Edhe atëherë ka folë, do thot, për tobën edhe për pendimin, edhe ka nis, do thot, me kajt, sa që do thot qatë shumë ka kajt që a dit që lot, do thot, i kanë kulluë në për mjekër, edhe mjekra do thot, ju ka mushën me lot duke kajt edhe duke li prej Allahu dhul Gjelal, që Allahu dhul Gjelal me ndryshua, do thot, gjenjë. Tregohen për ta si qatë vit, Omer radiallahu anhu shpesher ka dit me dal natën, edhe natën të thonë, o Zot, mos e shkatërro, do thot, popullin musliman në sundimin tim. Edhe Allahu dhul Gjelal ja ka pranu, do thot, këtë lutje, edhe masaj ka qu, do thot, bereqet në tjera në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Omer radiallahu anhu, duke qenë në pushtet, ashtë mundu apo këton që me pas drejtësi të madhe, ashtu që ata të cilët i ka vendosën për me sundue, se s'ka mujta i ketë me sundu, po në vendet ku i ka vendosë me sundu, do thot ju ka vënu kushte. E një për kushteve shka shumë interesant, ashtë që mës me hangër, edhe mës me pi, ma mirë se çka han populli edhe çka pin populli, edhe mos mu veshen ma mirë se çka veshet populli. Po çaj i cili do thot e merr një punë me udhëheqje dhe me sundue, do thot më kon qysh, më konën sukor populli, çka han populli dhe ai me hangër. Ashtu që në atë vakt me hangër bukë të bardhë ko ka llogaritë si ku luksuz. E javë ka ndaluar do thot shërptorëve të vet apo punëtorëve të vet që me hangër bukë të bardhë. Luks do thot nuk ka. Nëse do të më shërbije popullin, do thot duhesh me hangër bukë të zezë, sikur shka do thot ketë mileti. Përveç kësaj, çka ka thonë nuk guxon çaj çka unë kum vendos në një vend që me pasën derën e mshelt. Ose kur të hesh taj me hije me troket me hajde hen ose mos hen ose kthe ose mos kthe. Ose cilë njeri që ka galet e veta, derët e veta, do thot me pas derën qelë me mujë, do thot me u afruet e aj.
Edhe kësajna do thot i ka vënue një kontroll. E ka lënë njërin prej sahabeve, i cili sahabe do thot her pas here i ka hedhë do thot ato vende që i ka qua Omer radiallahu anhu me sundue me këshirë apo kontrollohet apo s'po kontrollohet. Sa që njëherë të regojnë për njërin për sahabeve e pas ka ndresh një qardak edhe pjatin e qardakit do thot i pas ka këshirë do thot punte e muslimanve. Edhe i vjen ki lajm Omerit radiallahu anhu se filoni e ka ndresh një qardak e qënë njërin për shokëve të vetë. Omerit radiallahu anhu thot kur shkojsh agje shko gjegi atë qardakin edhe thirma tek nena. Edhe kur shkon atje, hiç pa e vet. Ja gjeg atë çardakin kur vjen ai thot kush i ka gjeg çardakin filan fisteki. E merr vesh që është njëri që ka thue Omer radiallahu anhu. Thot kësi hovi ke bon këtë gabim, po çetër herë mos ban kësi gabimi, pse ti me hip për mi njerëzit edhe me i këshir ata kur Allahu dhul xhelal të ka bon nisoj sikur ata tjerë. Po ashtu piseneve që e ka bon Omer radiallahu anhu që e ka sigurue udhën e haxhit. Sidomos do të pin Mekë tek tertin Medine, ka qel bunarna, edhe ka qel do thot vene, çka haxhilert duke shku me pas vend se ku me ustrehue, edhe ku me pije, edhe ku me pushu do thot gjatë udhimit, a punën e haxhit e ka rregullue special për çka? Për me umbledhen. Do thot haxhilert edhe me i morën ankesat, të cilat ankesa kanë ndodhur në shtetin Islam. Do thot haxhi, akon do thot vakt special për me u taku me këtë musliman edhe në qatë haqë me i mor ankesat të cilat do thot ndodhin në për shtetin Islam. Ashtu që ki përparim i madh i cili ka ndodhur do thot në kohën e Omerit radiallahu anhu është regjistrue sikur përparimi më i madh që ka thonë shtetin Islam mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për të cilën përparim shumë për sahabëve të cilët janë konë gjallë kanë thonë apo tonë zorë mo ka me pasën qaj që ka vjen mas Omerit radiallahu anhu me maj dhe thot këtë drejtije dhe me maj dhe thot këtë pasunije dhe me maj dhe thot këtë qlirim dhe këtë zgjanim. Për ata syje që ka pas dhe thot kësi fitore të mlaja shumë, ata të cilët duke janë musliman dhe thot ju ka shtue urejtja ndaj Omerit radiallahu anhu. Ndërta do thot akon edhe njoni i cili ka ardhur në qytetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin do thot e kanë prungue për mi u punue muslimanëve shpata. E ai do thot akon do thot prej persëve. Ebu Lu'lu'a al-Majusi. Do thot ki akon usta i fort për me ndresh do thot shpata, edhe me ndresh thika, edhe i kanë ndresh të shpata dhe të thika, ja kanë pagu muslimanët me ato shpata, mase muslimanët kanë luftu. Ama kur e ka pas që dita ditës po veç shteti vet po hupët ketë edhe nuk po hec më përpara kërkon edhe Omer radiallahu anhu kur e ka pas që ki po fiton ja ka shtue porezin pi natit e ka ndresh një thik të cilën thik do thot e ka lyj me helm edhe një ditë pi ditëve ka shku në namazin e sabahit edhe duke u falën Omeri radiallahu anhu i ka dëpërtu safat e muslimanve edhe e ka therr me thik Omeri radiallahu anhu në mihrabin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa Omer radiallahu anhu ma heret shpesh herë kish bon dua dhe kish thonë o Zot ma ban nasib me ra shahid në Medinën e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Edhe është pranuar kjo dua e Omerit radiallahu anhu, të cilën në fund ja ka kallzu sikur çka thash edhe dje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka hes në Uhud, kur i ka thonë o Uhud banu i fortë se mbi ty janë të hecën një pejgamber, një siddik edhe dy shahida. E ka morë vesh apo thonë se ka mëra shahid edhe ka bë dua për shahidllëk, po ka lutën që shahidllëk i tij na mëkon qytetin e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Thojnë në çato momente kur e ka therr me thik Omer radiallahu anhu ko ka kon duke i knue do ajete të cilat ajete folin për azapin e xhehenemit. E kur e shkon me thik thot mkaçi qeni i xhehenemit. A merr vesh. Por kur e shofin shok të abuton se u shpërthi me thik u mundu do thot me zonë do thot Ebu Lu'lu'a al-Majusin, por a i shkaft në qatë therje i ka therë edhe 3-14 veta qerë për muslimanëve të këtërti sa njonit për muslimanë i tekët edhe hek gjubën e vete edhe a qesin për mikri edhe e zonë do thot këtë armik të fejes islame. Edhe kur e shef Omer radiallahu anhu se po donë do thot mi ardh funi pasi që çdo gjatë që ka pi ka dalë prej zorëve se ja ka shkosh do thot edhe barkin e Omerit radiallahu anhu
atëherë për mos me lanë shtetin islam. Do thot në Trazina i zgjedh 6 veta për muslimanëve se kush me udhëheqën shtetin islam mas vdekjes tina. 6 veta për muslimanëve se kush me udhëheqën shtetin mas vdekjes tina, shtatin e lën gjalin e vet, po jo për më udhëheqaj, po me konë që bohën 3 me 3, e mos me ditë se kujna kanë mja dhonën votën, atëherë ai më konën i katërti, që ka me anu ka një naon, që kush me udhëheqën shtetin islam. Kjo pra konë në fundi i Omerit radiallahu anhu, inshallah Allahu dhul Gjelal në takon me ta në xhenet, se kja prej xhenetlive, për atinve që ka i ka përgëzue pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me xhenet qysh në këtë dunjë, lusë Allahu dhul Gjelal me na i bon nasib që me talku me ta në xhenet el Firdaus, me pejgamberin, me Abu Bekrin, me Omerin dhe me shokët e tina, me të cilët Allahu dhul Gjelal është razi, edhe ata janë konë razi me Allahun. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.